Mirëdita të gjithëve, po flas shqip me qënë se kemi remediat, shpresoj që ka përftim dhe kemi përftimin të disponueshëm. Okay? Atëherë, nderuar zoti ambasador, zoti kryetari i bordit, entët rregullator dhe antar të bordit, të ftuar nga entët rregullatore të rajonit dhe gjithë pjesëmarrës, kompanitë. Është kënaqësi e veçantë që jam këtu sot në radhë parë sepse me sa mbaj mend me një vit e gjysmë më parë në dhjetor të 2013 kur mblodhëm për forumin e 5, ka shumë më tepër njerëz. Dhe ky është lajmi i parë shumë i mirë sot. Arsyeja e dytë është sepse këtë herë është pjesë e javës së inovacionit dhe nuk është rastësi. Ne dëshiruam që të ishte kështu, sepse java e inovacionit 2015 është konceptuar si mënyra për të bashkuar të gjitha iniciativat inovative në Shqipëri, të cilat janë shumë. Janë shumë tepër se që mendoj dhe unë, dhe shumë tepër se që mendon dhe secili nga ju. Dhe mënyra për t'i bërë bashkë, për të kuptuar që ka një ekosistem inovativ në Shqipëri, i cili duhet bashkëpunoj, duhet të mbështetet. Ishte kjo javë inovacionit 2015. Dhe këtu gjej rastin të ftoj edhe të vizitoni panairin High-Tech Show që organizohet për herë të parë këtë vit, për ata që do të kenë kohën të vinë pak më shumë se dita e sotme, dhe të shikoni se sa shumë iniciativa janë përfshirë aty, dhe njëkohësisht shpresoj që vitin tjetër ato të jenë edhe më tepër në të njëjtën kohë. Koha për biznes sjell këtë herë së bashku jo vetëm kompanitë të mëdha që janë aktorët e mëdhenj të sektorit, por edhe të rinjt me idetë e tyre inovatore dhe jo vetëm me idetë, edhe me realizimet e tyre. Dhe kjo është, mendoj unë, lajmi më i mirë. Për shembull, shpresoj, besoj se keni ndjekur që një kompani e vogël nga Kosova, që quhet Natev, ka fituar përpara ditën e shtunë një konkurs botror të hapur nga NASA, ku kanë marrë pjesë 130 vende dhe api i tyre është ai që fitoi ndërmjet të gjithëve, dhe shpresoj që shumë prej juve madje ta keni votuar, sepse ishte një votim online që bëhej në gjithë botën. Kështu që ekosistemi ynë është duke u konsoliduar dhe ne jemi këtu për ta ndihmuar atë. Jemi në të vërtetë në një moment të zhvillimit ekonomik të botës që shumë studiues e krahasojnë me revolucionin industrial. Dhe do më lejoni që me pak fjalë ta shpjegoj përse. Revolucioni industrial në thelb zëvendësoi forcën e muskujve të njeriut me forcën e makinave. Ky ishte thelbi i tij. Sigurisht për të bërë kjo, kaluam nga makina me avull, nga motori elektrik, ku desh një kohë gjatë që kjo gjë të ndodhte, një kohë relativisht e gjatë. Në revolucionin digital, jemi një farsoj në të njëjtën pikë sot. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që dia, e cila deri dje ishte pronë ose elitave të ngushta, disa le të themi dyshekuj më parë, ose vetëm e klasave të mesme, sepse dia, kultura, arti kishin një kosto relativisht të lartë dhe nuk kishin nevojat bazike për ata që nuk kishin mundësi. Sot janë të aksesueshme për të gjithë në çast dhe pothuajse pa kosto. Kjo nuk do të thotë që ato nuk kanë kosto për të prodhuar. Ne të gjithë e dimë që informacioni me cilësi ka kosto për të prodhuar. Por, që nga momenti që prodhohet, në botën digjitale riprodhohet pafund dhe është i aksesueshëm për çdo. Pra, për të gjithë, edhe për ata që janë më të defavorizuarit në planin ekonomik në botë. Dhe ky është një revolucion vërtet social, sepse dia arrin tani në çdo dorë, në çdo mendje, dhe arrin sigurisht në radhë parë fal rrjeteve të komunikacionit, të cilat janë, le të themi, sistemi i qarkullimit të gjakut të këtij revolucioni. Le të vim në Shqipëri
Evolucioni i modelit tonë ekonomik është sot domosdoshmëri etike. Kemi kaluar një periudhë transicioni 20 vjeçare gjatë së cilës konsoliduam, le të themi, edhe ne nevojat bazike. Modeli ekonomik kulturohet shumë për një farë kohë nga ndërtimi, sepse ishte një nevojë bazike e popullsisë, më pas sigurisht u ndihmuar nga një pjesë e madhe e popullatës që është emigracion. Sot jemi në një pikë ku modeli ekonomik detyrimisht duhet të përqafojë trendin botror. Dhe trendi botror është teknologjia dhe për këtë asnjë nga ne që jemi këtu nuk ka asnjë dyshim. Në këtë pikë dua të kujtoj disa fjalë nga ato që ishte kur kam qenë këtu para jush në dhjetor të 2013-s, thjesht programi ynë i sapo filluar programi i qeverisë, për të thënë sot se ku jemi mbas 18 muajsh. Në programin ton kishim le të themi 3 shtylla dhe një të katërt që do ta veçoja. E para është përforcimi i qeverisjes, pra i sistemeve të teknologjisë dhe sistemeve digjitale në qeverisje. E dyta është përforcimi i aksesibilitetit për të gjithë. E treta është futja, nxitja e rritja e kapaciteteve nëpërmjet arsimit. Dhe e katërta, që edhe pak veç, është nxitja në ekonomi, pra e zhvillimit dhe punësimit në teknologjinë digjitale. Ku jemi me secilën prej tyre? Sepse mendoj për ju që jeni aktor të kësaj fushë, është e rëndësishme të kuptoni vizionin ton, i cili është një vizion shumë koherent në fakt, dhe të cilin ne po e çojmë përpara në secilën nga këto shtylla. Në shtyllën e parë, që është i qeverisja, unë në qënë se vi nga shkencat eksakte jam mësuar të flas me shifra. Për 18 muaj kemi 3 fishuar, më shumë se 3 fishuar burimet njerëzore që punojnë në agjencitë e inovacionit. Kemi pothuajse 3 fishuar investimet në teknologjinë e informacionit, pra këtu flas gjithmonë për investimet e shtetit. Dhe përveç kësaj kemi krijuar edhe një mekanizëm financimi për institucionet shtetërore, në të cilat ata janë në kompeticion me njëri tjetrin. Pra, kjo bëhet që investimet tona të shkojnë në radhë të parë atje ku janë prioritetet e qeverisë, dhe së dyti që shkojnë institucioneve që janë më të motivuara për të realizuar këto investime dhe projektet e tyre. Për këtë arsye është ngritur ky fond i përqendruar dhe kompetitiv midis institucioneve. Përveç kësaj, kemi nxjerrë një sër shërbimesh online në këtë vit të parë, një sër shërbimesh publike duhet të them, dhe kemi një plan shumë preciz të mbështetur edhe nga partnerët ndërkombëtar dhe nga banka botrore veçanërisht për të kaluar online 300 shërbimet publike më të përdorshme, dhe kemi ato që përdoren më shpesh nga qytetarët. Dhe këto shërbime do të jenë online deri në vitin 2017. E di që është shumë ambicioze, po do të arrijë. Pra kjo është shtylla e parë që është i qeverisja dhe teknologjia në qeverisje. Shtylla e dytë është aksesibiliteti, dhe këtu roli i qeverisë është më tepër një rol regulator, pra politikbërës dhe regulator, nuk është punim me autoritetin me AKEP-in. Dhe në këtë pikë kemi ndërmarrë një sër iniciativesh politikbërëse dhe veprime konkrete nga ana e regulatorit. Në radhë të parë jemi duke mirë shfrytzuar spektrin, por dhe duke e vënë atë në përdorim të plot, sepse siç e dini ju që jeni këtu, spektri i frekuencave është pasuria e operatorëve celular, e shtetit në radhë të parë dhe operatorëve celular që e përdorin. Për këtë arsye, i gjithë spektri praktikisht tani, i gjithë spektri disponibël është dhënë në përdorim. Do të fusim shumë shpejt nëpërmjet kësaj teknologjinë 4G, sepse është një nevojë shumë e madhe për ne, edhe për arsye sepse rrjetet tona fikse nuk janë të mjaftueshme për të çuar broadband kudo. Pra, 4G-ja tek ne ka vende ku mund duket pak si luks, vende që janë shumë të mirë të pajisura me fibra optike, tek ne nuk jemi në këtë situatë dhe 4G-ja është domosdoshmëri. Është domosdoshmëria e shtyllës së dytë, sepse ne mund bëjmë shërbime publike sa të duam, nëse qytetarët nuk kanë në pajisjet e tyre internet të mjaftueshëm
për t'i aksesuar ato, nuk do të shërbejnë. Pra për ne ka të bëjash esenciale, e kemi filluar me dhënien e frekuencave, operatorët po fillojnë investimet që së shpejti do të jenë ekzistuese, dhe nga ana tjetër kemi ndërmarrë hapat e para të rëndësishme në tregun e mediave audiovizive për të liruar ato që quhet digital dividendi, pra pjesën tjetër të frekuencave që do të shërbejnë më tepër ka të bëjë. Pra e gjitha kjo është një përsëri një qasje koherente për të përmirësuar aksesibilitetin e popullsisë. Ndërkohë, kemi ndërmarrë disa akte ligjore që janë gjëra pak më të thjeshta për të përshpejtuar gjithë proceset e heqjes së kufizimeve teknologjike në autorizimet ekzistuese të operatorëve. Dhe së fundi kemi ndërmarrë një nisëm që është diçka relativisht komplekse, por në përputhje me praktikat më të reja dhe më të mira të BE-s për rregullimin e infrastrukturës kablore. Ju e dini, ata që banojnë këtu, e dinë që në qytetet tona një pjesë të tyre kemi një infrastrukturë kablore ajrore shumë të papërshtatshme për qytete moderne. Kjo çështje është një çështje që ka pas një rregullim të vështirë në gjithë vendet. Për këtë arsye ka pas disa vende pionierë në Europë, por Portugalia ka qenë një prej tyre, sepse tek ata ishte një problem i madh, ne kemi ndjekur atë praktikë dhe më pas direktivën e re të Bashkimit Evropian për këtë çështje, dhe jemi duke punuar për një ligj të ri që të rregullojë më mirë çështjen e infrastrukturës kablore në mënyrë që të pastrojnë qytetet tona nga kjo infrastrukturë që tashmë duhet t'i lakojë të kaluarës, dhe këtu dua të falenderoj AKEP-in që ka ndërmarrë një nisëm me disa zona pilot, që është shumë impresionuese. Sigurisht kjo nuk është pa vështirësi për një pjesë të atyre që kanë ende disa rrjete kablore, por ne po bashkëpunojmë në mënyrë që të gjithë elementët e këtij procesi kompleks të bëhen në një mënyrë sa më në mënyrën e duhur e tij. Tani për të ardhur përsëri tek disa shifra, sigurisht teknologjia është një nga forcat kryesore të lëvizjes së ekonomisë. Gjithë këto që kemi bërë nuk janë pak në 18 muaj, por përsëri janë shumë pak në vizionin tim. Shumë më tepër dhe shumë më shpejt duhet bëjmë. Në Bashkimin Evropian, që nuk është sigurisht në stadin tonë zhvillimit në shumë gjëra, shumë përpara, 1/4 e rritjes ekonomike vjen nga sektori i teknologjisë, së informacionit dhe komunikimit, dhe deri në vitin 2020 pritet që 45% e rritjes produktivitetit në Bashkimin Evropian të vijë nga teknologjia. Shteti, siç e thash, po bën gjithë investimet që përmenda, ndërkohë sektori privat në Shqipëri ka shumë për të bërë, dhe këtu ka një fushë pafund për të gjithë ata që operojnë në fushën e teknologjisë për rritjen e produktivitetit të sektorit privat. Këtë nuk e them unë, këtë e thonë shifrat e gjithë partnerëve ndërkombëtar. Produktiviteti i sektorit privat në Shqipëri nuk është rritur, ose është rritur shumë pak në 20 vitet e fundit. Pra ka një revolucion të rritjes produktivitetit nëpërmjet teknologjisë në sektorin privat, që është e nevojshme. Në Shqipëri, po këtë ju e dini gjithë, 6% e GDP-s vjen vetëm nga telekomunikacionet, pra është kontributor shumë i madh në GDP-n, edhe në punësim me cilësi për 1 ton. Edhe shifra e fundit, jo më pak e fundit, por ajo e rëndësishme, në buxhetin e shtetit, nga dhënia në përdorim e frekuencave, në vitin e fundit janë siguruar mbi 43 milionë euro. Pra spektri i frekuencave po vlerësohet me vlerën e vet të duhur, sepse është një pasuri shtetërore, është një pasuri kombëtare, është detyra jonë që ta mirë shfrytëzojmë. Një tjetër drejtim në cilin kemi ecur është aprovimi i strategjisë së agjendës digjitale në përputhje me agjendën digjitale të Bashkimit Evropian. Siç e dini, Bashkimi Evropian ka në një nga 5 projektet prioritare të veta të Komisionit Juncker tregun unik digital. Dhe ne duhet të jemi pjesë e tij, po punojmë për këtë, kemi aprovuar një strategji të cilën ju ftoj të gjithëve ta ajo është konsultuar gjërësisht, por variantin e fundit ta shikoni në website nëse jeni të interesuar.
Dhe sigurisht, pra gjithë zhvillimi i broadbandit, agenda digjitale është pjesë e nismave globale që janë mbështetura nga UN, nga ITU-ja, nga UNESCO dhe e shprehur edhe me krijimin e Komisionit Botror të Broadbandit në vitin 2010. Pra këtu dhe njëherë kemi në zhvillimin e broadbandit kemi zhvillimin e infrastrukturës për të cilën folëm, zhvillimin e politikave spektrale, liberalizimin e spektrit, lirimin digital të evidentit, kemi zhvillimin e kërkesës si instrument nxitës, duke zhvilluar e-government dhe shërbimet, zhvillimet në e-edukim, për të cilat besoj jeni të informuar, ka qenë pjesë e programit tonë qeverisës dhe kemi filluar në 60 shkolla pajisjet me tableta dhe me kurrikula digjitale në mënyrë që nxënësit të përgatiten për këtë botë që i pret. Dhe sigurisht kooperimin publik-privat edhe me qeverisjen vendore, sepse disa nga problemet e infrastrukturës janë të lidhura me qeverisjen vendore. Dhe për këtë shpresojmë që reforma territoriale dhe bindur e të shpresojmë do të na japë instrumenta më të fuqishëm për të punuar me një kooperim edhe më të ngushtë, duke pasur tashmë bashkime të mëdha më të fuqishme dhe më shumë kapacitete. Kemi tashmë dhe ky është një tjetër lajm i mirë, 1 milion përdorues broadband kryesisht nëpërmjet mobile, por sigurisht ka ende për të bërë në këtë pikë, siç e thash. Konektiviteti ndërkombëtar është rritur brenda vitit me 50%, është një shifër e rëndësishme, por që nuk është e mjaftueshme. Kemi nevojë për më shumë konektivitet ndërkombëtar. Dhe kjo është një nga pikat ku duhet të punojmë. Telefonia fikse ka psuar rëmje, edhe për gjithë ato arsye që përmenda më lart, por edhe sepse trendi botror është duke shkuar drejt triple dhe quadruple play. Pra që të zhvillohet telefonia fikse nuk mund të zhvillohet e vetme, duhet të zhvillohet nëpërmjet paketave të grupuara bashkë me internetin dhe me televizionin. Këto paketa sapo kanë filluar në treg, por duhet të forcohen, të zgjerohen, të shtohen. Dhe ndoshta një element tjetër për të kthyer përsëri tek pjesa tashmë tek shtylla e katërt të këtij zhvillimi që ka të bëjë me zhvillimin dhe punësimin në sektor, nxitja e startupeve, nxitja e freelancerave. Këtu do doja të ftoja edhe një herë të vizitoni panajirin, sepse një pjesë e tyre janë atje, dhe ky komunitet është ndoshta edhe më i madh se që imagjinojmë ne sot. Ishte një konferencë e zhvilluar prej tyre ditën e shtunë të diel, e mbështetur nga komuniteti open source, por jo vetëm. Dhe kishte edhe 5-600 të rinj nga rajoni që merrin pjesë në këtë konferencë, fare të rinj, shumë aktiv, një pjesë e tyre të punësuar në internet për kompani ndërkombëtare, pa lëvizur fare nga vendi ku janë. Pra, ky komunitet është aktiv dhe ne po punojmë që ta organizojmë. Për këtë arsye, qeveria ka ndërmarrë një punë tjetër që është krijimi një habi qendror në mes të Tiranës, në mbrapa zyrave të kryeministrisë, një godinë e inovacionit, në të cilën janë përmbledhur edhe agjencitë shtetërore të inovacionit, pra ato që u thash janë trefishuar brenda në numër brenda vitit, por do të jetë një vend ku do të kenë vendin e tyre dhe gjithë komunitetet për të mbështetur, të ndërlidhur dhe për të krijuar një vend ku të rinjt të kenë mundësi të informohen, të shikojnë se si mund të bëjnë pjesë e kësaj lëvizjeje. Dhe këtu sigurisht kërkojmë mbështetje në gjithë juve, kompanive të mëdha, kompanive më të vogla, të bëhen pjesë e kësaj lëvizje. Por vendi është një vend ideal dhe për këtë po bashkëpunojmë gjithashtu edhe me Kosovën, që e ka ndërmarrë këtë nisëm përpara nesh, e ka çuar përpara dhe rezultati i asaj që kanë bërë ata është fitoria që përmenda e kompanisë të vogël nativ, por jo vetëm, kanë disa histori suksesi të këtij lloji. Në këtë mënyrë do të promovojmë webin shqipfolës, pra hapësirën shqipfolëse në web, sepse që të zhvillohet edhe më tej infrastruktura, patjetër ka nevojë që të zhvillohet kontenti për mbajtje, dhe këtë nuk e bëjnë operatorët, këtë e bëjnë me dhjetra pjesëmarrës të kësaj hapësire web shqipfolëse, dhe për këtë po punohet në disa drejtime.
Sepse sot, në të vërtet kemi, sipas shifrave, kemi mbi 1 milion shqipfolës që e përdorin çdo ditë hapësirën, por hapësirën web, por më tepër ende për zbavitje do të thoja me mjetet sociale, sesa për shërbime. Dhe këtu kemi një hapësirë të madhe për të ecur përpara do të thoja, dhe një hapësirë për zhvillim. Dhe po e mbyll këtu për të mos e zgjatur më tej, ju ftoj pra që gjithë këto sfida të bëjmë së bashku, ju ftoj sigurisht ta mbajmë traditën e mirë të Infokomit dhe ta përsërisim përsëri gjatë javës inovacionit 2016 dhe shpresoj që këtu do të kemi shumë gjëra të tjera për të thënë që nga deri në atë moment. Ju falenderoj që ishit.